Drejt fundit rikonstruksioni i godinës së drejtorisë rajonale të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Vlorë, një investim ky në vlerën e 23 milion lekëve, i cili nisi në nëntor të vitit 2024. Projekti synon përmirësimin e infrastrukturës për ofrimin e shërbimeve veterinare dhe mbrojtjes së bimëve për fermerët dhe blegtorët e qarkut të Vlorës. Gjatë një interviste për Blu Televizion, drejtori Adila Kojdeli tregon se rikonstruksioni është realizuar në disa faza dhe ka sjellë përmirësime thelbësore në kushtet e punës dhe shërbimeve të ofruara për fermerët e zonës. Siç e shikoni, ju keni ardhur herë tjetër në faza më të hershme të punimeve, fal një financimi nga Ministria e Bujqësisë. Gjejmë rastin falenderojmë dhe ministren Denaj për këtë ndihmë të madhe që na dha për rikonstruksionin e zyrave të një nga drejtorive më të rëndësishme për sa i përket sigurisë ushqimore. Është aja e zinxhirrit të sigurisë ushqimore në të gjithë institucionet që janë në lidhje me të gjithë sigurinë e produkteve nga ferma deri në tavolinë. Ky institucion është aja e këtij zinxhirri dhe normalisht dhe zyrat duhet patjetër të vinë sipas kërkesave të kohës, zyra që të jenë funksionale për gjithë nënpunësit këtu, pasi edhe më herët e keni parë që ishin zyra ku në dimër nuk qëndrohet dot nga të ftohtë dhe në behar nuk qëndrohet dot nga vapa. Sot fal këtij investimi, siç e shihni, është zyra me standarde ku të gjithë aktiviteti i kësaj drejtorie thash edhe këtij stafi që është shumë i përkushtuar për ruajtjen e shëndetit të kafshëve të jetë në standardet e duhura. Sipas Kojdelit, modernizimi i godinës do të ndikojë ndjeshëm në rritjen e cilësisë së shërbimeve për fermer dhe blegtor, duke përmirësuar aksesin në këshillime teknike dhe mbështetje për mbrojtjen e bimëve dhe shëndetin e kafshëve. Ky përfundimi i rikonstruksionit përkon sipas Kojdelit dhe me hapjen e aplikimeve për subvencionet nga Ministria e Bujqësisë për vitin 2025. Përfundimi i rikonstruksionit të godinës përkon dhe me fillimin e aplikimeve të fermerëve dhe blegtorëve, qoftë për blegtorët që mbashtojnë kafsh, si dhe fermerët që kultivojnë bimë të ndryshme që përfitojnë subvencion për naftën. Vendimi i Këshillit të Ministrave për subvencionet e vitit 2025 janë rreth 8 masa mbështetëse që do kemi mundësinë që t'i komunikojmë edhe në ditët në vazhdim, pasi do caktohet datat afati aplikimit, periudha e aplikimit, por thash që përkon fermerët do gjejnë normalisht ambiente më të përshtatshme për të aplikuar, do ketë zyra të dedikuara për aplikim ndaj fermerëve dhe thash që kjo është një nga përfitimet jo vetëm të administratës, por edhe të fermerëve që do aplikojnë për të përfituar mbështetjen e drejt për drejt financiare nga qeveria shqiptare për vitin 2025. Sipas Kojdelit, Drejtoria Rajonale e Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve në Vlorë synon të shtojë shërbime të reja, duke lehtësuar procedurat për fermerët dhe duke forcuar masat për mbrojtjen e shëndetit të kafshëve dhe bimëve në qark. Rikonstruksioni një herit një hap i rëndësishëm drejt modernizimit të shërbimeve bujqësore dhe blegtorale në qarkun e Vlorës.